Ik, ik tash, hajt. A le rahat, mos shkruj mo. Hez, boni share, boni share. Si rregull nga ora 11:30, 12 janë njerëz aktiv. Se kanë qenë atje, duan drejta tona, duan drejta tona. Futja që me share. Ja shky, pa ja me majt mua ja. Qa fëmijët e më plasi kaj për fëmijët e asaj, ti maj me babysitter. Sikur i ka majt, për herë. 3 një 3 ditë që tu dhe të shkoj pastaj në Angli. Desa të bëj pasaportën. Asa e kujt dihet me ambasadë është edhe X i jep drejt ambasada, sa është pasaportë angleze. British, t'ja qi rëp, me mor pasaport kjo rëp qimja. O t'ja qi motrën pjellë kar, t'ja qi rëp në birë pjellit. Me mor pasaport kjo. Për di herë ta qifsha motrën pjellë. Ku me vu që pjellë rëpshe? Ata qifsha rëp me gjithë këtë pjellë. Me mor pasaport kjo që ikin kështu si pjellë rëpshe. Ata qifsha motrën pjellë, moj rëp qime feme, moj qifsha fisin. Sa i natit kam pa ku bak kështu gjë si pjellë i bukur. Pa e ka karë që të 20 vjeç, hajde ti t'i hash mundin, t'ja lepish birën e bythës, sa është gocë res. Normal, kap që me bo kështu. Pa ti 38 vjeçe, non kalamaj, shigara rëp qime, qef çuni aty si pjellë ropshe, qifsha rëp në pjellë total me breke me sytjena, tu hedh stora video si rëp qime, çka rdhefsha rëp në pjellë, motor qime femen. Njëri i di që në rum. A se nasha dhe e di rrugën të një pjellë ropshe marrë, se këni hapër do jetë. Thash unë, 40.000 vet ja qiva rëp. Po s'më dha lekët me rëp shtëpisë e pasaportën për kokë familjes. Po jo më shoku, ti marr lekët, unë pam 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 pam. Ti marr lekët unë, a kupton, edhe natën e mirë. E ti ke për në pjellë rëpët vet. I go vlla mos më hedh mosh ashtu se ti qiva rëp. Që janë që ta pjellë mota gift pjellë rëpsh. Pagan si ka sa lek. Më lek më ka morë vlla, i kam fut lek në llogari. E ka qifsha rëp me që këtë gift se qiva motrën. Ta qiva racën. Rëp qip se ka njerëz të se ti qiva rëp. Shkërdhefsha rëp. Oh, qinjau. Ta hëngsha pithjau. Ta hëngsha pidhau. I ta hëngsha pidhin e zët. Ha pra, shkoni 40.000 veta, t'ja shky pasaport, t'ja qi rëp, me gjithë pasaport, t'ja qi nerin e familjes. Hajde. Hajde se do t'ja qi asaj motra, asaj kurva, asaj rëp qime femen. Më kapi koka prep, t'ja qi rëp në pjesë, më hecen mu si pjedh ropshe. Ta qifsha motrën pjedh, qifsha rëp, rëp qime, të shkërdhefsha racën pjedh, motër qime, femen, qifsha e pa byth e pa shal, shkërdhefsha rëp. Qa është? E ka të ljashe qiva rëp. E ka re pjedh motrë se po ti qi rëp. Hajde blok ti qifsha rëp ti. Gjuj, gjuj dhe ja, gjuj se ka më ta qi motrën, sa të kapi, gjuj atë fjongën, se ka më ta qi familjen. Ka me ti qi tani rëp, ki me thonë, o zot si më futi blok, si me hy mo ka këndi ati, se ngre do hapa kanë fake. Po si kam qi rëp. 40.000 veta, rëp të modja qiva rëp, pasaport british. Edhe sonte direkt me pre biletën unë, edhe nesër në Lisbojnë. Se do nejtë mo këtu me shakaj me shku në për rajone. A pak kam shku? Dil jashti. Qifsha rëp që ke vuat fotën e Melindës se ta qiva rëp blok. Ku e shë pasaport s'ka du me ta qifsha motrën, ta qifsha racën, ti qifsha rëp qi mashko, blok qifsha rëp. Ku e shë pasaport s'ka du me se ti qiva rëp. Ku e ke pasaport s'ka du me? Ku e ke pasaport s'ka du me qifsha rëp? Me që ka ardhe me pidhin e motrës tade me dy pasaporta? Kush e një pasaportën british? Kush e një pasaportën british? Se s'ka vetëm kjo rëpqime. E. Ta qifsha motrën pjell. Ti qifsha ta në rëp në pjell. Shkërdhefsha rëp. Pasaporte s'ka du me telenovela. Qifsha motrën pjell, qifsha rëp. Ta qifsha racën pjell. Kam më të rëzime qa kajnë ma të rëpqime. Më ka fut stres të isha të bo gife që tash të bo në loj. Qifsha motrën pjell. Kam më të rëzime qa kajnë ma të rëpqime. Dhe isha që tash të kisha bo një 2-300 euro të paktën. Qifsha motrën pjell. Qifsha rëp. Me atë foto femne ta qifsha racën. Po pak rëndësi ka sa lek vetëm se miku më la, më po më la në tavolinë, më po më la si varikarist më po. Sa isha të porosit me hangër, mi isha porosita me rëp shtëpie. Po isha në live vdek familja sa hapa live-in 3000 ca vet, bash sa hapa. Ja ku i ke njerëzit dëshmitar këtu. U çu iku si pjedh ropshe, ktheva edhe kamerën. U çu ika mbylla live-in, unë se kam hupi pjedhja mos më zhduk. Biri telefonit shkruaj, oj thash mbjer lekët pak, unë qifsha rëp. I ka dush, se me katër herë më xhep. Iku pjedh më dhe ku është vetëm hangra kullorën apo rrugë, kishte hym live të mpi mu vena, si rëp qime. Tja shqip t'ja fshur pashaportën. Motër qimes. Ja qjetë rrasë mund birë pjedhit. Rëp qimja. Shkoni pra, shkoni 40.000 vetë t'ja qi rëp në bjell, t'ja qej pashaportën për në pjedh motrës vetë. Qenja 40.000 vetë live-in, tregonja vetën. Tërboni. Hajde o të qifsha familjen, ku je të qifsha motrën. Ta qifsha rëp. Qifsha rëp pjanecë, qifsha fisin. Shkërdhefsha rëp, se ka lek ajo, ka. Leke që ka pas aty ke karta ime, që ose ka harxhu në një, dhe i fuse nga karta tjetër, e, se ka karta tjera, llogari tjera, është pjedh ropsh ajo, po nuk i kalon e pjedh motra. A kupton, e le kartën bosh, se nga llogaria tjetër do ta ketë plot ajo, po ma këtë kartën bosh. A rëpqim ajo? Është pjedh motra ajo, ha çfarë rëpqima është ajo? I ka bo planet ajo, se në qoftë se ngel ajo në rrugë, ta ka llogarinë tjetër. Ha çfarë janë femrat? Femrat janë rëpqime, femrat ku e futën shejtanin në shishe, mu s'më kanë asnjë gjë. Motër qimet. Pa pa pashaportë skaduma është ta qifsha motrën. Pa pa e vërteta shumë e skaduma është. Po ti qifsha rëp. E në plasi kaj mu do rrinë të njek 20.000 vetë, mua është e skaduma, se është e skaduma. Tek se qiva rëp, dili jashtë. Jera rëp qire. Daga fambi qifsha rëp. Anë e motra në shtetin duket. Sa pjellë motë, mos ka morë shtetin, si a qiva rëp. Ti këtë pakën t'ja me pashaportën plastikare. T'ja me pakën... Iken. Pakën t'ja me pashaportën plastikare. E ma që nga ambulancë, i këtë qifsha rëp, se na bo në gjakun uj. Qifsha motrën pjellë. Sharëp. Shkardhefsha motrën. Po ta këtë lejmëru, më pak t'ja me pashaportën t'ikin plastikari. A ka lejmëru? Po më hakari mu shumë. Na e boni gjakun uj pjedh ropshja. Qifsha motrën, se pa besa janë këto femra, të rëpqime janë. Bë kujdes, po qa kujdes, e koma unë e kam djeg Barcelonën, o bish. Unë të desh me ikë se me ikë jam. O Arikarin. Unë të prit me ikë se me ikë jam, thash më se rrim taksi pjedh ropshe, po s'qe nga. Thash se më serdhi me ja qifsha fisin, ja qifsha rëp. Vdek me smunje të randë, vdek me tumor në gogë. Ja qifsha rëp, s'do rrit pres të se ma, ma, ma stresoj jetën. Ja qifsha rëp në pjedh. Po rrin hotel. Po këni do pa ju? E kanë kap zyshën thot shteti pa pasaport, jem. Se ka, ka foto, ja ma foton. Mos ka ju të mrena, si ja qiva rëpt. Mos ka ardhë ne, ja, ja, mos së ashtu. Rëp qimje njeri u digji në Romë, stresoj jetën me ja qifsha motrën pjellë. Po që dhe shumë që i thash më lajf asaj do marrë për Barcelonë. Që ja mërë motrën pjellë, mos e mërë ma të rëp qime femen. Ajo rëp qime më për atë sa të rritë në kalamaj këmë për ta bo dalje. Këmë thënë që anonë pas kemi pas nënë kurvë, të, të shku gjithë notën nëpër disko, na pas kalon të rritë vetëm. E ka qifsha rëp, dil jashtë. Qifsha rëp. Qifsha motrën, qifsha rëp. Shkërdhefsha rëp, të eskort ki qenë në Barcelonë, qifsha rëp, bos i pjedh i rënd. Se pa ti qita në rëp në pjedh. Thash kush ishte kjo pjedh ropshe. Pjedhja e motrës, ka desh mi kap një 500 vetë ndaj shpejt e shpejt. Ha do i rëp qime, ku je? Qifsha rëp. Shkërdhefsha racën. Jo, tamam rri burri, jo, jo burri, po bëzqimi. Rri bëzqimi me katër euro në xhep, tamam bëzqimi. Normal mër burr, normal se jam karun, ja le, ja le kartën asaj, një që e lësh kartën, po si të rega lekët mi majtë kesh në xhep, unë të, pa pall karën me drejt zotit. I mora lekët unë nga Paypali im, ja kalova në kartë asaj. Në me shku karën ke banka, pap mi tërhek, mi majtë kesh si pjënon në xhep, mi majtë burri lekët, ja lan femnës unë. Po i ka po vetëm bëzqimet e lejnë femnës lekë. Arri unë tash si vari karë me 4 euro më xhep, 4 euro 20 cent. Vari karë, që e mos erë që të pidhja e robëve. A që taksia, qifsha familjen. Sa të qa hoteli është që kjo, por sa të njerëz vinë që do. Jarës që nga rëpqinja, që nga borë, qifsha. Prit. Jo, prit sekund. Ata qifsha motë në bjerë pidhet i qifsha e rëp në pidhet. Dhe mu me 4 euro, o vlla, të më nusë thash ata i desh me hangër bukë, thash. Ula ke restoranti, sa hapa live, ishin një 3000 vet live. Sa hyna, miku rëpqimja, ishe s'bo në porosi. Po i pa bukë tani unë. Ja, që, që nga mashkull e qifsha rëp. Pale ku të jetë rëpqime, të kariku telefoni, s'di më ardhë. Sa me ishe vethën të rëzi, por të bo lek ti qi motrën. Erdhi ajo, unë që të bo natë për natë ka 1000 euro, mra me, me zi bona 600 euro. Kisha kap mirë, e kupton një 2-3 net rresht, ka 1000 euro. Apo të bo zoti rris. Erdhi rëpqimja, jam në famë kjo mu. Që famë më dha kjo mu, më për natë ka 20.000 vetë live. Shia rëp në pjell. Më dha famë kjo mu, famë madhe, shkoj live i 30.000 plasi kari, se ku si kam pas 30.000 që dola nga burgu. I kisha me trans. E kam tjetër për kokë familjes për këtë natë. Është kolumbian, më ka thonë 170 euro do vi të bëj twerk në tanga. Do vi ka thonë edhe me më qi, një orë me ne, edhe me bë dhe twerk me tanga, me dal në tanga. Është i kolumbian që kam pas futur një me syze. Me syze kështu qorrash. Shko live me 30 më të, po shko pra si qi modës, unë tani në kulm të audiencës jam. 20.000 i bëj, unë si i bëj kështu, i fusin një shpërndarje që unë ja shkoj 30.000. Kur t'jetë gati, mu zhvesh ajo. Hapi adres tjetër, unë a kupton me dy telefona, pam, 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 thëm kaloni gjithë në tani se do bëhet dënimin. Hajde më ta qifsha motrën pjë. Të pi thot me i ven ke lokali, po qa është live ajo? Po ku ju ta pa ju që thuni është të pi, karin pjell. Ku pa shihni ju tani? Ora ishte këtu afër, por ne nga deti, por pa mos ato ardhur, pëqim, s'u ka fik telefoni. Si gja pjell është janë të shive për shembull, qa mos me, qa mos me pa këto, po shi qa lloj lafshash. Shi, goca të reja, ka lezet shpirti. Qa kari me zyshën, me plakën e karit. Ja qifsha motrën pjell, rëpqimes. Na foti stres, ja qifsha rëp. Hale gjeje ku është. Spanje. Spanja, valla, Spanjë. E në Spanjë, Spanja. Hajde o të qifsha rëp, do njëri digje në rum. Edhe se na le këtu o të qifsha rëp, se kam plane tjera, s'do rri çaj karin me ty, kena pas stërvitje dy ditë të qifsha rëp. Çka i të bëjnë një orë stërvitje, o i motrë qime. O të shkër dhe e fsha rëp në pjell. 40.000 e kisha qi motën, ja kisha, ja kisha fut flakën fare pashaportës. Mi e ngrisë, po dhe flakën. Se mos mi u gjitha si, asi flet, mo. Po më magji më hakari mu. Ja kanë bo skenar, ja qifsha rëp i vdek fisi, u shkërdhefshin rëp. Ai që ka bo skenar, ja qifsha fare fisin, ishën tavolina se ta qiva motrën, pidh rëpsh. Motër qim, sa hapa live, një 3000 vetë në live, rëp qim. U qu iku nga tavolina, sa thash, u qu qa pidhja është ajo, e ktheva kam, thash, o çuno, kush është më mirë, kjo zysha, iku si pidh motre. E pa në njerëzit, se e ktheva kamën ku iku, ja rëp qimja. Iku rëp motër qimja. A se pesja bo, bo tap si rëp qime, s'di ka të shkoje, si ishte në live e qifsha motrën. Mrena thot dhe në stërvitje thot. Qa mrena thu mër kar. Futu po në i lojë, me kam e lujtë më bishna, ka pri skenarin kjo, pjedh ropshe. Qa është skenari, gjas me keni bo lojë mër bur, kësha keni bo lojë. Me zyshën. Po vjen hoteli me shtet. S'ma ka, mos e po pa shtetin i ikën, se shteti vetëm si vje flak. Kur a bon një vjedhje në një gjë e madhe, në një sherr, ashtu vje shteti flak. Kurse kështu vje me qetësi se nuk është një gjë serioze, thonë ka marr pasaportën, vari karin, vinë ato avash avash, unë i shoh, unë i ikni. Plasi kari. Po s'ka jo më dorëzu këta mi thonë na, pasaportën, shkoj t'ja t'ja qiro pja kësaj pasaportës. Qofse më bje shtetin. Unë prapë s'do ja jap, po s'më dha lekë, unë s'ja jap me rob shtëpie. Por kokë familjes i gjej ku doje lekët, shije rob të vet. Po s'më ha kari fare. Pidh ropshja. Po jo më bisha me lekët e mia, s'tu ta pidhin ajo re. O shoku, ma artu me hongër me pija jo, me tall karin. E unë të nejtë si legen me 4 euro. Ka marrë në këmbë gjysore të sa dhe këtu. I go arti, si arti se ti qiva rëp. Mos me gjuni shishto giftesh. Ka marrë në këmbë 30 ca minuta, shoku, 40 minuta gati. Se s'kisha lek marrë me taksi. S'më i thunë që tuja të merë të shqip qëve makinë ti mu, vari karin. Për budalliqet e mia. S'te ja jep lekët kur tha, okej. Si jape. Kur të vjedhët aktivizo, a kjo 47. T'ja qi modën, t'ja fusi bërë. Sa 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 bëjmë pa kështu ju në lisi i këtremet pjedhja rëve. Haro qifsha motrën. Oj, oj, femen pidh ropsh, o qifsha rëp. Një kalamajt për ty më qifsha rëp, non pidh ropsh, ngele të pisi pidh ropsh e pjanec, e kurv. Qifsha rëp. Ngele sa një sa kënimin fami lokal, mi lokal, o qifsha rëp. A se kam mallet e mia. O fjerushe i kësi ti qiva rëp, ta futa bllokët ty, ta qiva racën. Ma ata tre nandë, ta qiva familjen e hangër bllokun, ta lash me 900 followers, s'more më followers, ti qiva rëp, qifsha racën. Ka pi më, po do vije më burr pidh motë se ka, ka, ka atë, që ka jo, avionin, se din që ore kam 6. Do vije, se do bëj rroba, gjonat gati, po që do ika jo, po kjo, Britishja. S'ka, pas dha lekë, s'ikën kjo, rrisi e rëp qime këtu, desa t'i dalë ajo tjetra. Gje lokacion me numër. Po i ka si ja kam qi rëp, se mi ram duket. Me i numër tjetër se ka dy numra, është rëp qime mër burr. Po si ka fut dy numra me i telefon në pidhja rëpve. A, sa iPhone ka. Mi ram i numër tjetër. A, do ketë rrezik Whatsappin me numër tjetër, e numrin telefonit me numër tjetër. Ha, qa pidh motër. Whatsappin ta ketë regjistruar me numër tjetër, se mi ram telefon. Më duket a në WhatsApp se maj men. Ha, se do t'i shkërdhej rëp. Hallin thot e ke mos e qinë tjetë tjetër. Pa kom ha kari me rëp shpije për kokë familjes, vetëm kam hallin të merr ato lekë të tiki. Për kokë familjes, më ha kari le ta qinë të reshe kaçe. As më rrot kari, unë desha ma qim atë që të në shtëpi, i thash atë me qi. Thash aty ata qim. Se mos do të me eksperiencë jetë, se kështu ka qefe për aventura. Ja, ja, tha, e për mirë po desha qifsha rëp. Ku më hakari mor, burr. Sa e kam, vëlla, nuk është ajo për, a kupton, nuk hyke ndjenjat e mia. Një them se s'hyke ndjenjat e mia, se s'kam simpati, nuk po më xhelos, s'më bën gjë përshtypje. E ka hek atë numër o çuna, o tire nis, e ka hek rëpqimja. E ka hek më ja qifsha ta rëp. Merja të lek thotë edhe mos e merr më me ta. Pas kam desh me më humor, po më hangër bylla. I thash një 2-3 herë më lef, ato më atë do më ardh. Kur më erdhi rëpqimja pa di gjë fare unë. Më erdhi pidhja motës gjatë surprizë, i këtë qifsha rëp, ja kam futur 2 orë gjumë. Kam marrë tha jam këtu ke plazhi, mirë mirë thash të fleti çik thash, se s'kam flet natën. Se kisha qi një orë ika vonë në orën 6 mëngjesit në shtëpi. Qiva një orë me lek. Thash ka erdhë kjo pidh ropsh, ta kisha ditë pak, thash se kisha qi atë me lek, më harxhu lekët. E po thash se jam këtu ke plazhi, ja futi një 2 orë gjumë në vari karin, isha ajo të prit ke plazhi. E kam për të më kari për të. Tjetë një gocë e mirë, ja qi motrën pidh e pres në aeroport. Si me Torina, me Torina s'ki që do në shoku. Sa, sa mama ka dështu me divorcu me, me kalamaj, vari karin, po si ta pëlqitje. Si arë ngela pa lek o kar. 80 e ca dollar më paskan gjujt. Si ja motrën pjesë ma shiu zoti nonën me kallam. Po pak kanë si ka sa lek, ato lek që janë o bisht mi jape. Ka me ca ke Paypali djalit vet, ka jo ka adresa djalit vet që ma dha që mu bllokue me 30 ca mi, me 37 mi, ka fut lojnat e kalamajve i kopili, ko pjedh ropshi, ja qifsha mamin pjedh. Ka fut shota shi ai, a kupton foto me kështu me lodra, me kalamaj. I ka me ca lek aty një 300 e ca dollar, se s'më pa mi tërhek vetëm 200 dollar më ditë. Kam pas një i e ca. Sa më hangër bukë pi, se ula me hangër, s'ma dha pidhja motrës. Miku, miku mori kartën e bankës, që kishe lekë të mia nda. Sa bukë kari, s'kam hangër, vetëm një herë më gjithë s'kam hangër, nuk është të shokt. Që jetoj me të në ka dreka, ka ora të një kështu. S'pa e shoh burr ku është pidh motra burr. Se më ka stresu. Se ku pidhin e motrës ka ndalu rëpqimja. Pa vari ka i femna kështu është për pidh motra, pidh s'di ka shkon. E ishtë më kërë se vari ka në burr, më ka mërë lekë të rëpqimja, kam pas kalu nga Paypalin kartë banke. Miku s'u mërzit, talla karin me ta, me rëpqimen. Talla karin me ta ishi i pjedhi mirë, u mërzit pse unë a kupton me i fjalë, i thash është më e mirë, jo ti si je më e mirë, nuk i go rëpqimja, më lam tavolinë. Miku pjedh ropsh, s'di kam hupi se miku shpejt e shpejt. Më ka marrë lekë motorqimja në kartë. Am të aprit pjedh ropshën, po s'më dha lekët se i tërheka se ka kartë banke, i tërhek më jep kesh. Po s'mi dha, iku pashaporta, ngeli këtu në Barcelonë, ja qiva motrën. Një i tërs më burë rëpqime. Po shivo Kris se do hapi mi jem përgjigje në Instagram, ja qifsha motrën. Se do hapi Paypal vetë, do i rregulloj vetë o bishat, rrege vetë lekët unë. Unë justifikoj, unë s'kam ça me më thonë, se unë e kam TikTokun tem. Të hapi Paypal vetë, unë këtë, ka, të kjo, të, të kjo këtu, ta lidhi me nej kartë bankë, nej gja, të bëj nej gja, vlla. Se na u rrujt kajt, u mor me me lloj rëpqimesh. Qifsha motrën pjedh. Më ka ik truni. Okej, Krist. Ka, ka ble buk, ka ble pjedhën e motrës vetë. S'ma kari, lekët e mia të mi japa, ja me pi vetë, s'ka jo. E unë të nejtë si pjedh ropshun. Të nejtë na për rrugë botës, të prit atë pjedh ropshe. Jo, si ja ka qi motrën pjedh. Të më pi venë mua, e venën e pinë me mua, jo me më lënë mu më tavolinë me mik, më tallë pidhi me lek, a do më hanga kullorën për rrugë mu, si pidh ropshe. Kam kanë fjetë, okej. Po do vijë, po si s'ka kam ikë, se ka orarin, ora të shku 12. Ajo dhe 2-3 orë maksimum do t'jetë në aeroport. Ja be lekët mua dhe natën e mirë. Edhe 2-3 orë maksimum do t'jetë në aeroport ajo. Në orën 2 ose di kur e ka me qenë. Se di në orën 6 niset avioni. Ike ja 2-3 orë para rëpqimja. Edhe ta qifsha rracën. Po nuk më hyn punë mua i kodi kartës, se atë kartën aty, se atë kartën ja kam kodin, nuk s'ka problem ajo më duket, po. Kjo më ka dhënë një kod, më ka dhënë një kartë tjetër, më tha na këta tha. Edhe isha tu ardhë me taksi unë, ku isha tu ardhë sot tu, në dregët, tha mu një jepi lek, tha se ka do të ketë lek, s'kisha si lek më, erdhi pastaj paguajti vetë ajo. Tha ko ç'kej tha ti në Angli, tha do të aktivizoj, tha mua ta kesh për vete. Që duket kartën, kështu hapi këtu 25 euro bon. 25 euro. Mos e mbaj thot me vezë të bën një gjë, ta karin. Që duket kartën kështu hapi këtu 25 euro, bën hapi këtu qenë ajo nikel, si quhen ato kartë, vari karin. A kupton, edhe ajo ma lek mrena, e lidh me e lidh me TikTok e me çfarë dush. Unë thashë se është aktive kjo vari karin, ka një lek mrena në i gjoa, lidhet direkt me ma bo gati. Që duan kjo kjo s'është e bo me gati ish. Këtë shkoni këtë tabakino, një si puna kësaj, kjo si kjo, kjo lloj marke, markë tjetër, 25 euro bon. E rregullon me telefonin, me gjonat, e lidh me telefon me çfarë dush. A sa kollaj hapet në Spanjë kartat? Hap Revolut, thot tash, falas, po mër burr, po e di mër burr. Po ma ka, o jam kar, o jam njëri trash, mër, o jam pallkar se kam bo burg. Më ka marrë zoti më qafë, o shoku, se kam bo të në të burg, nuk më vesh. Po unë s'kam nevojë për asnjë mër bish. Unë hyj që a kupton pap pap 200 euro, 200 euro i tërheki, i maj vet, i bëj vet. Kam vlerë t'ju lut karin miletit. Po e gërë burrë vari karin. T'ju lut mi karin miletit, tani rri unë të vuju me gjanat e mia. Qifsha motrën pjellë, po kam bërë gjithë atë burg s'maj vesh o burr. S'kam as nerva, jo se s'maj vesh. Se pak maj vesh, po s'kam nerva. Ka vu thot GPS në pasaport, qa thuar, qa fshakarin. E tjera ka kujtim. Sta qiva mos mos ma qa live-in dy herë se ti qiva rëp. Po s'ka lek me mor hotele e pjedh ropshe, edhe ka se i ka të karta rëpshimi. Po jo se ka robot to, o bish, ka pashaportën. Atë më të qifsha rëp, sa disa afër ashtu me detin, se deti qëtu është, o burr. Ti një kull, thanë këto është. Sa kulla ka ty vari karin. Ama sa që ke pjedh motë shumë. Se nga me gjama të zi. Ja, se nga pjedh ropshi. Tha sa ta shifsha, ku je më qifsha motrën, qifsha rëp. Ku je qifsha racën. Sa holandeze ka ashtu. Unë kësha pjedhin. Si më la qia pa fitua si gift sound o kar. Hangra karin sonte. Tu morë me këtë rëpqimin. Kishe shku 20.000 vetë, kishe ikë pashaportët më në pjetë rëpët vetë. Hajde më të qifsha motrën, ku je, o njeri digjenerum, o të qifsha, po ti do vish e karë, se ti edhe pak Do ikë se ke avionin. Ti do vish se do vish. A pse po më vano mu se do më ikë, s'do më nejtë më me ty qifsha me të prit. Ta qifsha motrën. Njeri vari kajnë, po sa mama kapi si kjo unë kjo sa ka iden. Mama po mama dhe me byth dhe me shal. Jo mama pa byth pa shal. Shar pro ftyra, se ke pak edhe gjoksin në varikarin. E ke brend ke hoteli, ku e peti? Në ta qifsha motrën tjetë. Ka erdhi më rëpqimi, ka ardhë më taksi këni. Tja qia ta rëp. Shështrime. Ja pe legët. A qiva rëpt. Habe qëtarë, ka. Gracias. Thank you. Sharap, tu hapka me buton dhe kjo pjedh ropshë. Muchísimas gracias, señora, no te puede dar. Gracias. A se pjedhë së tamë, qifsha rëpt. No, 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 gracias. Po, më është ke hoteli, është sipër. E kenë dhonë, pa. Qifsha motrën, qifsha rëpt, qifsha rëpt, qifsha rëpt, qifsha rëpt, qifsha rëpt, qifsha rëpt.